Në ekspozitën e 7 të kolonisë piktorëve, ka marrë pjesë këtë muaj dhe piktoria dorsake Shpresa Milaqi Bajko me 4 punime të cilët u vlerësuan nga piktorët dhe publiku që ndoqën ekspozitën. Piktoria thotë se kjo që pjesëmarrja e saj e parë në këtë veprimtari mbreslënëse dhe ajo arriti që të pasqyrojë siç duhet në të disa zona të veçanta me bukuri të rradha të Bregdetit Dursak. Kjo ishte eksperjenca ime e parë të marr pjesë me grupin më të mirë të piktorëve të gjithë Shqipërisë, peizazhistët më të mirë që janë sot. Dhe të punoja për krah Nikolin Ivanajt, Kujtim Buzës dhe shumë të tjerëve ishte fat vërtet. Dhe këtë rallë sollëm peizazhe të ndryshme nga qyteti i Durrësit, gjithë cilën e kam bërë dhe më përpara shumë herë. Po që ishin kryesisht punime të kalmit, tek porti i Gjermanit në kalm, gjë që është një shprehje piktorit Cezan, çdo 10 cm të kthesh kokën ke një pamje tjetër. E vërtet sa e rrotullon kokën diku, shikon pamje dhe më të bukur. Durrësi ka shumë pjesë të bukura për të pikturuar akoma. Kanë mbetur shumë gjëra të bukura. Piktoria Shpresa Milaqi Bajko, pas disa ekspozitave të çelur në Galeri të Artëve Pamore Nikolet Vasia, Berat e Gjetk, tashmë ka filluar që të ekspozojë pikturën në akuarel në evente të ndryshme ndërkombëtare. Para disa kohësh ka marrë pjesë në një event pikturë të akuarelit në Itali, Indonezi, Vietnam, Indi, Prishtinë e tjerë. Dhe tashmë ajo pret që të përfaqësohet në këtë zhanër pikture të akuarelit në Çeki. Për rreth 3 vite që jam rikthyer akuarelit dhe për mua është pak të them kam rënë dashuri me akuarelin sepse më pëlqen jashtëzakonisht shumë. Dhe gjatë kësaj periude kam marrë pjesë në shumë ekspozita ndërkombëtare, bienale të akuarelit që jam bërë. Në Itali ishte pjesëmarrja e dytë në këtë maj, Indonezi, Vietnam, Bangladesh, Prishtinë dhe kam aplikuar për në Çeki, ku kam fituar të marrë pjesë dhe është eventi në gusht të këtij viti. Projekti artistik i piktores Milaqi është punën në vijimësi për realizimin një ekspozite personale këtë fund viti, në të cilën do të ndërlidh punimet në akuarel dhe në vaj.